Va, dirte do gana sa lekdo. Ua, po thonje si e mes ndetë, bo, bo, 6.000 lek do të. 6.000 lek? 6.000 lek, o, 6.000 lek. Se kam qik me nëzitim, daj. E, nëziton. Sa vemi, 10 minuta, qere kore? Te do gana. Qa u bë ka këtu? Ma se zvonojemi. Të presim, të shojmë da një, a i lartë të një. Ore, do porosisim në njësën si kur po në hajtë. Po qa, ku më vete mëndja mua të buka të një? Po kështu thua, ta një tipë të vija jo gjëja dhe do e shikosh. Ja se porosisim. Alo, basement pizza? Do më bësh një karpiqoza mua. Po familjare zi familjari jemi tani kot. Po, këtu te astirit e vëndi. Te trafiku. Ha. Ja u bë. O, erdhën pizzat. Na, rovsh, vla. Rovsh, falenderoj. Qarë doam, ne qarë doam. Na, do ashtë i sopë. Ika se s'dua u burë. Po na, hajë që ke përbë. S'dua u burë tani, unë jam i stresuar, jam e nëzitim. Po s'u stresuar, alla, se ja shi si futën tjerët me... si mjeshtra, si ku qa do bëjnë aty nga cintë tërë. Unë si jam ashtë u vla, unë kam komoditet e për letër. Dhe të lozin tabëllë. Sha, letra. Qa të duesh, do të qojnë film. E kam këshu këtë, me filma. Bo, bo, si o reske mi e cur fare. Bo, si e ka për Tiranën a i si gopi samës. Jo, mos e thuaj atë. Tiranë është lule, ku ke parti? 3 njërë në trafik, bësh dhe 30.000 lek gjira. 30.000 lek ka vajtu ti. Po ti dhe 6 i paru. 6.000 lek, po të këshim mecur, ne porim trafik tu, thartoj trutur. Qa thua, alla, jo, 6.000 lek, alla, s'duat ja di unë, nashtet. 30.000 lek, vla, se do marrë policin direkt në vënd. Iko, ik, na këtu. Bjerë se iki unë. Pa këtu do ikur natën, alla, nga natën, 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 ik, jo ditën se ka trafik.